Takojmë i sot në këtë të mërkurë të datës 6 prill, zonja dhe zotrinj, mi mbrëma nga unë, Rezar Xhaxhiu. Do ta nis një dhe do doja ta nis një bisedë në fjalë sot me dy shifra milionqe. Shteti shqiptar i është dashur të paguaj 2-3 pronar për vitin në 2014 në shifrën plot 2.462.000 euro. Ndërsa për vitin 2015, një tjetër shifër milionqe, 10.751.000 euro. Ndërkohë që një vendim i pak ditëve më parë, saktësisht i datës 17 mars, i gjykatës së Strasburgut, e detyron shtetin shqiptar t'i paguaj 6 pronarve në një shifër maramendse, 11.000.000 euro të tjera. A fati për pagesën e këtyre milionave është vetëm 3 muaj. Tirana zyrtare duhet të di se ku duhet të gjej milionat që do të paguaj pronarve. Është e thjesht, ato janë taksat tuaja. Mirë, por në fakt, çfarë po ndodh realisht dhe sa do të vazhdoj Tirana në shteti shqiptar, kjo shteti varfër të paguaj miliona vit pas viti. Çdo të bëhet në të ardhmen e afërt dhe atë të largët. Sa do të vazhdojmë të paguajmë ne pa përgjegjshmërinë e një shteti i cili vazhdon të mos vëj pikat të mbi i për sa i përket ligjit të pronave. A do të gjenden disa mekanizma që do ta zbusin dhe do ta amortizojnë këtë lumë parash që ikën buxhetit të shtetit? Këto dhe shumë pyetje të tjera do t'ja bëj sot njeriu që e njeh mirë gjykatën e Strasburgut, por dhe raportet gjykatë Tiranë zyrtare. I themi mbrëma Alma Icës. Mbrëma Alma Icës është avokate përgjithshme e shtetit, ajo që bën në avokatinë e shtetit shqiptar në Strasburg, por dhe jo vetëm. Mbrëma. Alma, përpara se të hymë në bisedë, më shpoj një kuriozitetin tim personal. Nuk e di, juve keni marrë pjesë në një seancë në Strasburg gjykatës së të drejtave të njerëzit, fizikisht? Gjykata e të drejtave të njerëzit nuk operon në seanca gjyqësore normale, ashtu siç ne jemi mësuar t'i shohim në gjykatat tona. Gjykata komunikon me shtetet, me të gjitha shtetet antare, nëpërmjet një siti elektronik, ku ata na njoftojnë dokumentat që kanë dhe që për cilat kërkojnë një përgjigje nga ana e shteteve, zyrës së agjentit qeveritar. Çdo shtet pra ka nga një agent qeveritar ku komunikohet akte drejt për drejt, dhe shteti shqiptar, zyrën e agjentit qeveritar, e ka në avokaturën e shtetit. Dhe ne aty po në atësit i komunikojmë mbrojtjen e shtetit shqiptar. Seancë gjyqësore në formën e zakonshme, pra një hearing për shtetin shqiptar, nuk është mbajtur vetëm një herë nga rekordet që ne kemi në avokaturën e shtetit. Dhe bie poshtë kuriozitet im, gjithatë do të shkoj dhe në fund. Si ndjet? Nuk kam qënë si avokat, por kam qënë si dëgjues. Si ndjet avokatja e një shteti kur shikon dhe kur dëgjon, ose kur i vjen vendimi i gjykatës Strasburgut në emailin e saj, që kjo çështje i kushton shtetit shqiptar 11-15 milion euro. Ndjeni keq? Nuk ndjen fare mirë. Normal. Nuk ndjen fare mirë, por është diçka që deri më sot ka qenë pashmangshme. Sakt. Mua më pëlqeu nga hyrja juaj pikërisht ky diskutim i lidhur me taksat e shtetit shqiptar dhe të shqiptarëve që do të paguajnë këtë faturë, dhe ajo që dua të theksoj në këtë moment është pikërisht që ne mendojmë që sikur fatura vjen nga Strasburgu. Në fakt fatura ka qenë gjithmonë këtu, e jona. Pra ne kemi nxjerr vendime, i kemi njohur disa të drejta për kompensim i shpronarve dhe nuk i kemi ekzekutuar ato asnjëherë. Dhe fatura ka qenë gjithmonë këtu dhe ka qenë me miliona euro pronarët, me miliarda euro, pronarët pretendojnë rreth 30 miliard euro si pas logarive të tyre. Kështu që kjo është një fatur me të cilën shteti shqiptar duhet të merrej, por nuk është marrë në 25 vite. Qeverit. Të gjitha qeverit duhet të merreshin dhe duhet ta trajtonin atë me realizëm si fatur dhe të shihnin se si mund ta zgjidhnin problemin në themel. Në fakt, vetëm e kanë shtyrë dhe vetëm kanë rritur faturën. Zonja Icka, në kujtesën tuaj, cila
cila ka qenë shifra më e madhe që i është dashur të paguajë Tirana zyrtare ndaj një vendimi të gjykatës së Strasburgut? Unë përmenda këtu një 10 milionsh, një 2 milionsh, po a kanë historinë e raporteve Tirana-Strasburg me një shifër që... Këto janë shifrat më të larta, të cilat janë akorduar ndonjëherë. Pra, kemi patur vendimin Karagjozi që ka qenë 8 milion euro. Vetë vendimi pilot Manusha Qeputo ka qenë rreth 3 milion euro, dhe kjo që është 10.7 milion euro është vendimi më i lartë që është dhënë. Pikërisht për këtë shifër të fundit, gjykata e Strasburgut ka vënë një afat, më korrigjoni, 3 mujor. Brenda 3 mujori duhet gjejë shqiptar ku të doj në milionat e eurove. Jam kurios të di, nëse nuk arrijnë për një arsye ose tjetër, arsye burokratike dhe tjetër, çfarë paguhet? Interesat e vonesës të caktuara në vendimin gjyqësor. Pra, çdo shtet ka detyrimin që brenda 3 muajve të ekzekutoj vendimin e Strasburgut dhe në rast vonese ecin kamat vonesat. Siç ndodh me çdo detyrim tjetër. Po patjetër, dhe ato kanë rëndësinë e tyre, sepse duke qenë shifra kaq të larta, edhe kamat vonesat pastaj janë. Zeicka, jam kurioz të di, shteti shqiptar nga i nxjerr lekët që paguan, këto janë lekë ekstra, do i nxjerr nga buxheti, buxheti ka një z më vete për këtë shumë që është stabil gjatë gjithë kohës, apo krijohet një xhep në buxhet? Nuk ka një zë të posaçëm, sepse këto janë vendime të paparashikuara, pra nuk dihet se sa do të jenë, dhe zakonisht paguhen ose nga fondi rezervë buxhetit shtetit ose nga fondi kontingjencës me VKM të posaçme. Prandaj ju shihni që her pas here ose ko pas kohë del nga një VKM për pagesën. E kuptoj. Unë kam disa shifra, juve mund të më korrigjoni nëse nuk janë të sakta. Sipas informacioneve të mia, aktualisht mbi tryezën e gjykatës së Strasburgut janë plot 403 dosje, nga të cilat 100 dosje janë të gatshme për vendimarrje, zonja Icka. Jam i sakt? 95 dosje ne kemi të komunikuara nga ato të pronave, domethënë që janë të gatshme për vendimarrje. Ndërkohë që 413 janë dosje totale apo plus minus? Unë e di 423 nga statistikat e 1 prillit 2016. Ju mund t'i gjeni ato në faqen zyrtare të gjykatës, ato publikohen. E kuptoj. Dhe sot flasim për 423 çështje të varura ose pending. Atëre, supozojmë se 95 dosje të gatshme për vendimarrje do të jenë, të themi, nga 95, 90 do të jenë të tilla. A mund të dim një faturë të parafort se sa mund të paguajmë, do të vijojmë të paguajmë në vitet që do të vinë, zonjë? Atëherë, sa i takon mënyrës se si gjykata e Strasburgut cakton atë që quajnë shpërblimin e drejtë në çështje të caktuara, gjykata asnjëherë nuk ka dhënë shpjegime për mënyrën se si ajo e përcakton shpërblimin e drejtë në një çështje konkrete. Kjo ka qenë dhe është një kërkesë e vazhdueshme e të gjitha vendeve anëtare. Por duhet të kuptojmë që gjykata me anë të shpërblimit të drejtë imponohet shteteve të caktuara të cilat kanë shkelje në mënyrë që të gjejë një zgjidhje për shkeljen. Pra qëllimi final i gjykatës nuk është të gjykojë vetë çështjet. Qëllimi final i gjykatës është që shtetet të adresojnë në mënyra të caktuara brenda standardeve ndërkombëtare një mekanizëm vendas për ta zgjidhur mosmarrveshjen ose shkeljen e të drejtave të njerëzit. Kështu që në këtë kuptim gjykata i kalon vetes diskrecion për mënyrën se si e cakton shpërblimin e drejtë. Dhe vendimi i fundit, ai i marsit që ju sapo cituat, është një nga shembujt më tipik që tregon se si gjykata e cakton në mënyrë shumë të pavarur shpërblimin e drejtë. Për shembull, gjykata aty ka dhënë 3.3 milion euro një familje frashëri, të cilët pretendonin 25 milion euro, dhe ata kishin, në mos gaboj, rreth 170.000 metër katror të njohur për kompensim në atë që është zona e piramidës që ne e quajmë ose vëllezërit frashërin, atë zonën aty, ku dhe ka caktuar rreth 1.5 nëse nuk gaboj për përsëri me shifra, për rreth 70.000 metër katror në Sarandë që u konsiderua brenda qytetit, po në fakt ishte në një pjesë në një kodër lart. Pra, po ta shohim, domethënë nuk është se nuk ishin as çmimet e hartës së vlerës së truallit, nuk ishin as çmimet që ne dëgjojmë për ditë në debate televizive,
por është mënyra e tyre e pavarur për caktimin e shpërblimit të drejtë, për të cilën ata nuk kanë dhënë asnjëherë një shpjegim të plot ose ezaurues. Një pyetje, sa janë gjyqjet që ka fituar shteti shqiptar sot, ose kur them sot, në këto vitet e fundit në Strasburg? Unë nuk kam nxjerr disa statistika që janë në të njëjtën moment ose faqe zyrtare që ka dhe ato të cilat janë të varura, dhe nga 101 çështje të cilat për të cilat është dhënë vendim kundër ndaj Shqipërisë, 79 prej tyre janë deklaruar të papranueshme nga gjykata ose janë nxjerr jashtë shqyrtimit, dhe vetëm për 22 aplikime në 7 vendime është dhënë vendim kundër shtetit shqiptar. Dhe nga këto 22 aplikime në 7 vendime, 5 kanë qenë vendime pronash. Pra vetëm 2 vendime të tjera përveç nëse themi do të adresohej problematika e pronave. Ju kam nxjerr gjithashtu dhe një statistikë tjetër e cila flet për rastet të cilat ose po themi se sa shtetasit shqiptar i drejtohen gjykatës së Strasburgut. Pra, një përllogaritje që bën gjykata për çështjet të cilat janë alokuar shtetit përkatës në përputhje me popullsinë. Dhe për vitin 2015 vlera për Shqipërinë është 0.5, domethënë e krahasuar me 10.000 banor. Ndërkohë që po të shohim vendet e rajonit ka shumë më tepër kërkesa. Për shembull, Bosnia e Hercegovina është në 2.3, Bullgaria është në 1.4, Kroacia është në 1.9, Rumania është në 2.3, Serbia është në 1.7. Ka një shpjegim kjo disbalancë? Ideja është që ne kemi më pak çështje. Më pak çështje apo nuk e njohim mirë. Kjo mund të jetë një nga shpjegimet, mund të jetë se ne nuk e njohim mirë gjykatën e Strasburgut dhe nuk aplikojmë, domethënë tek ose procedurat për të aplikuar aty janë të panjohura për shtetasit shqiptar. Por mund të jetë edhe e kundërta, mund të jetë që ne i adresojmë çështjet edhe në nivel vendas. Pse jo, pse mos ta themi dhe këtë, në fakt, kryesore në gjykatën e Strasburgut janë çështjet e pronave dhe mos ekzekutimi i vendimeve gjyqësore, pra nuk është se kemi ndonjë çështje kaq madhore përpara kësaj gjykate. Që të fitosh sot në gjykatën e Strasburgut duhet të kesh pra shteti shqiptar, ose shteti X duhet të ketë avokat të mirë apo? Ajo çfarë ne bëjmë për para gjykatës së Strasburgut është që mbrojmë procedurat vendase. Pra, të tre shkallët e gjyqësorit. Jo vetëm gjyqësorin, po dhe procedurat administrative. Pra në një farë mënyrë shteti merr përgjegjësi edhe për mënyrën se si funksionon gjyqësori, nëse ka dhënë vendime të drejta apo jo. Për shembull, në një rast shteti shqiptar është dënuar për faktin se gjykata e lartë kishte dhënë për të njëjtën çështje kur e kishte shqyrtuar herën e parë një çështje leje ndërtimi, kishte deklaruar të pavlefshme dhe herën e dytë kishte deklaruar të vlefshme. Pra kishte dhënë dy vendime kontradiktore. Çuditen ata të Strasburgut në gjykatën e lartë. Arsyetimin e vendimeve të gjyqtarëve të artë. Dhe kjo ka përbërë një shkak për të thënë që vendimi i gjykatës lartë, domethënë është kaq kontradiktor sa që krijon pasiguri juridike. Pra ne jemi të detyruar që të mbrojmë të gjitha vendimet që janë marrë në shtetin shqiptar, se në fundit ne jemi avokatët e shtetit. Po nëse duhet fitohet, unë mendoj që nëse është trajtuar në mënyrë të arsyeshme një kërkesë brenda vendit, shanset janë për të fituar. Nëse pastaj nuk ka patur një adresim të problematikës, rritet vështirësia. Nga vinë zakonisht humbjet e çështjeve, zonja Icka, nga avokat mediokër, nga marrveshjet që këta avokat bëjnë me palët, apo nga fakti se provat janë kaq të forta sa s'ka avokat që t'ja dalë? Ju po flisni për marrveshjet, për gjykimet e Strasburgut? Për gjykimet e Strasburgut. Jo, në fakt unë nuk do thosha që në Shqipëri kemi një nivel kaq të lartë të mbrojtjes së çështjeve në gjykatën e Strasburgut. Ne mund të themi që sa i takon gjykatës Strasburgut pak ka specialist shteti shqiptar dhe kryesisht ata që e mbrojnë çështjet në gjykatën e Strasburgut janë zakonisht ata që kanë punuar në zyrën e gjetit qeveritar, pra ata që kanë punuar për shtetin në këtë gjykatë dhe që sot janë avokat privat.
Unë mendoj që ajo që e dëmton, po themi pozitën e shtetit shqiptar, janë veprimet që janë ndërmarrë në nivel të brendshëm. Dhe kjo i dëmton, besoj, të gjitha shtetet, jo vetëm ne. E kuptoj. I rikthemi dhe një çështjes së pronave. Sa ligjëri pronave jep zgjidhje problemit pronave në Shqipëri edhe në raport me gjykatën e Strasburgut? Ligji i ri i pronave sigurisht që është krijuar për të zgjidhur problematikën po. E pronave në nivel vendas, por patjetër për ta zgjidhur atë në gjykatën e Strasburgut. Kjo ishte një kërkesë ose dhe një detyrim që i lindi shteti shqiptar si rrjedhoje vendimarrjes së gjykatës së Strasburgut. Kështu që ligji i ri është konsultuar dhe ka ndjekur parimet që kjo gjykatë ka mbajtur ndërkohë sa i takon të drejtës për tu kompensuar apo për tu riparuar në dëmin që i është bërë ish pronarve, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet e lindjes, për shkak të procesit të nacionalizimit të pronave. Dhe gjykata e Strasburgut ka një praktikë të gjerë në këtë drejtim dhe praktika e gjykatës së Strasburgut, ose ndryshe i njohur case law i gjykatës së Strasburgut është konsoliduar në këtë drejtim dhe i ka caktuar parimet në të cilat duhet të bazohet. Përgjithsisht ligji i ri pronave, pavarësisht se si është dëgjuar në ambientin mediatik, ka qenë përgjithsisht i pranuar nga pronarët si ligji i cili ka qenë më i favorshmi që është miratuar ndonjëherë nga ndonjë qeveri sa i takon procedurave dhe të drejtave që ka garantuar për ish pronarët. Ajo e cila kontestohet... Në falimi e sigur për këtë kisa po thatë nga ish pronarët, sepse më kam pasur, kam intervistuar shumë nga shoqata e pronarëve, në të cilët kanë rezerva ekstremale për... Ajo që kontestohet nga pronarët, janë vetëm dy pikat ligjit, por që nuk ka të bëjnë në këtë vështrimin tim me thelbin e vetë problemit. Ata kontestojnë të drejtën për këthim dhe masën e shpërblimit. Të dy këto çështje nuk kanë rëndësi thelbësore nga pikpamja të drejtave të njerëzit. Pse nuk kanë rëndësi thelbësore? Sepse këtu flasim për një problem masiv dhe se sa do të jetë masa e kompensimit është edhe në vlerësim të shtetit i cili do të adresoj problematikën dhe sigurisht përbën interes publik. Ajo që them unë që nënkupton miratimin e një ligji më të favorshëm nuk lidhet me këto dy çështje, por lidhet me garancit që ky ligj jep për pronarët që procesi do të përfundoj për ta. Si një juriste, një ose të drejtës, në këndvështrimin tim, po dhe në këndvështrimin e gjykatës, ka më shumë rëndësi që procedurat të jenë të qarta, procedurat të mos blokohen, vendimarja të mos blokohet në mënyrë të pa drejtë si mund të jetë blokuar në të kaluar, pra ne kishim në 10 vite 700 vendime për kompensim të pjesëshëm nga 200 metrë katror. Kjo nuk është vendimarje, kjo nuk është të funksionoj procesi dhe kjo nuk është të japësh të drejta për të kompensuar 26.000 vendimeve të cilat janë në pritje. Ndërsa, sigurisht që do të ketë kontestime nga ish pronarët për masën e dëmshpërblimit. Kush nga ne nuk do donte një rrogë më të lartë? Kush nga ne nuk do donte ta shiste shtëpinë vet private kur bëjmë një transaksion me vlerën më të lartë? Kjo është pa diskutim, nuk mund të themi që në këtë pikë pronarë do të ishin 100% të kënaqur. Kjo është e pamundur që të kënaqen 100% të pronarëve, sepse sidoqoftë kushdo ka të drejtë të pretendojë një vlerë sa më të lartë. Duket që ligji do të marrë dhe aprovimin në gjykatës ose e ka marrë, të themi, para që kosa drita jeshile do liqëndej të gjykatës së Strasburgut, por pyetja është pra me ligjin e ri, që do dalin nesër nga gjykata kushte. Apropo, vendimi do të jepet ditën e premte, keni informacione? Seanca është caktuar në datë 21 prill, po, e gjykimit në gjykatë kushtetuese. Aty merret vendimi në një seancë apo? Këtë nuk e dim, kjo është në diskrecionin e gjykatës. Ne po përgatitemi duke adresuar dhe praktikën e gjykatës kushtetuese dhe atë të gjykatës Strasburgut, flasim për të njëjtat standarde, flasim për të njëjtat të drejta. Dhe ajo që mua në fakt më çudit është kjo që dëgjoj her pasere që e drejta e pronës është e pakufizuar e tjerë. Asnjë e drejtë nuk është e pakufizuar.
Të gjitha të drejtat janë të kufizuara, edhe jeta është e kufizuar, edhe liria është e kufizuar, pra për në një situatë të caktuar, edhe drejta jetës mund të merret, edhe liria mund të kufizohet, por vetëm këto kufizime duhet të jenë me ligjë, dhe si pas standarteve proporcionale etj., pra vetë konventa, vetë kushtetuta ka vendosur standarte se si kufizohen këto të drejta. Kështu që nëse ligji i ri do të kalojë nga gjykata kushtetuese, a do thotë kjo që çështjet që janë sot në Strasburg, të çështjeve prona do zerohen nga kjo gjykatë? Si do të operohet tani? Ne kemi përzgjedhur një model i cili ka qenë i suksesshëm në gjykatën e Strasburgut, ai i Rumanisë. Rumania ka patur të njëjtën problematik që kemi patur ne me ligjin e pronave. Ata ka një vendim pilot Maria Atanasus kundër Rumanis dhe ka dhe një vendim tjetër që quhet Preda kundër Rumanis, i cili ka njohur ligjin e krijuar nga shteti rumun si një mekanizëm efektiv dhe i ka dërguar të gjitha aplikimet që ishin të varura para gjykatës Strasburgut, dhe flasin për aplikime shumë të vjetra. Kjo ka ndodhur në vitin 2014 dhe janë dërguar për të shqyrtuar nga shteti rumun dhe aplikime të vitit 2001 ose 2002 në gjykatën e Strasburgut. Ne besojmë që të gjitha çështjet duhet trajtohen në nivel vendas me formulën e cila aplikohet nga ligji i ri. Pse e besojmë këtë? Ne besojmë që të gjithë pronarët duhet të kenë trajtim të pabarabartë. Nuk janë vetëm ata të cilët patën mundësinë të aplikonin në Strasburg dhe të marrin diçka më shumë se sa të tjerët. Këtu po flasim për një ligj i cili i trajton të gjithë dhe nuk ka arsye juridike pse të mos i trajtojë dhe ata të cilët kanë paraqitur një kërkesë. Pra i bie zonjë që 95 dosjet për cilat ne thamë që janë të gatshme për vendimarrje, të stopohen apo në tërkthehen mbrapsht apo si? Kjo do të jetë një vendimarrje e gjykatës së Strasburgut, por kërkesa jonë sigurisht do të jetë që ato të kthehen mbrapsht për të vlerësuar nga agjencia dhe trajtohen në mënyrë të barabartë me të gjithë çështjet e tjera. Dhe vendimi mund të jetë pozitiv nga Strasburgu? Vendimi në rastin e Rumanisë ka qenë pozitiv. Pozitiv, kështu që i bie që edhe për Shqipërinë. Kështu që i bie që në qoftë se ata do ndjekin të njëjtin standard, ata mund ta bëjnë këtë gjë. Por kjo nuk është e detyrueshme për ta. Pra ata nuk është se janë të detyruar ta bëjnë. Është diskrecioni i tyre të vendosin. Ka një kontradiksion këtu zonjë për faktin se pak më përpara juve thatë që ky projekt ligj mori okejnë edhe të gjykatës së Strasburgut. Jo, unë nuk e thash këtë. Unë thash që ne kemi bërë si pas kërkesës së tyre. Por ende nuk është shqyrtuar ligji nga gjykata. Pra, gjykata do të shqyrtoj ligjin dhe do të shprehet për të. Ndërkohë që ne jemi duke finalizuar paraqitjen e ligjit për para gjykatës, avokatura e shtetit, nga ana tjetër kemi dhe shqyrtimin e gjykatë kushtetuse dhe ne besojmë që gjykata e Strasburgut do të presë edhe vendimarrjen e gjykatës kushtetuse sa i takon kësaj çështje. A mundet që pronarët këtë projekt ligj që është tani projekt ligj mbas vendimit të gjykatës ligjit, mbas vendimit të gjykatës kushtetuese shqiptare të apelojnë në si të tërë në gjykatën e Strasburgut? Ajo që, do të ndodhi janë këto dy skenar. Në qoftë se gjykata kushtetuse do ta hedh poshtë. Do ta hedh poshtë ligjin, atëherë ne nuk do kemi më një ligj për t'ia paraqitur Strasburgut. Okay. Kështu që ata do të vazhdojnë, do të vazhdojnë vendimarrjen. Nëse gjykata kushtetuese vendos që ligji plotëson standardet, atëherë aty përfundon çështja sa i takon nivelit të brendshëm. Pronarët nuk bëhet fjalë më për një apelim gjykatën e Strasburgut. Ata janë në gjykatën e Strasburgut. Atëherë ne do ta paraqesim çështjen në gjykatën e Strasburgut dhe gjykata që ka kërkuar të bëjmë ne pra shteti shqiptar të ndërtojë një mekanizëm nëpërmjet një ligji së pari dhe pastaj të gjitha akteve në ligjore dhe procedurave konkrete të cilat do ta bëjnë të implementueshëm ligjin, do të bëj vlerësimin e saj të pavarur nga vlerësimi gjykatës kushtetuese, nëse ligji i kënaqë standardet e saj apo jo. Ky vlerësim mund të preki bazën e ligjit apo mund të ne keni menduar këtë gjë? Patjetër që mund ta preki. Patjetër që bie që ligji të kaloj prapë nga e para zonjë, komisione parlamentare, parlament apo jo, në qoftë se gjykata do të thojë që ligji nuk i kënaq pritshmëritë e saj, kjo do të thotë që ato problema, gjykata do të thojë edhe pse nuk i kënaq, patjetër, në arsyetimin e saj. Dhe ato problematika që gjykata do të nxjerrë duhet të adresohen. Me aktin në ligjore pasaj si rregullohen? Kjo varet nga se sa thellë do të shkojë gjykata. Për shembull, në rastin e Rumanisë gjykata tha që shteti rumun i kishte rregulluar çështjen sa i takonte problematikës së pronave përveç një pjese që lidhej me shtëpitë e ish pronarëve.
Dhe në atë pikë, gjukata gjeti që nuk ishte e kënaqur me rregullimin ligjor dhe dha disa direktive. Dhe në këtë moment, shteti rumun ka ndërhyrë për t'i riparuar ato. Vendimet e gjukatës Strasburgut ekzekutohen në përmjet Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës. Komiteti Ministrave në përmjet sekretariatit, ekspertëve të ti, asiston shtetet dhe në një farë mënyrë dhe kontrolon që veprimtaria që po zhvillon shteti është në zbatim të vendimit. Dhe ne, ajo që ne kemi thënë gjithmonë është që ne kemi marrë një okej nga Komiteti Ministrave sa i takon këtij ligji, dhe prandaj kemi besim që kjo do të influencojë në vendimarrjen e gjykatës dhe prandaj besojmë që jemi në rrugën e duhur për këtë ligj. Po sigurisht që ne nuk mund ta parashikojmë vendimarrjen e gjykatës, sepse ajo është vetëm e tyre. Dhe gjykata e ruan shumë pavarësinë. Nëse juve nuk arrinit parajykoni vendimin e gjykatës Strasburgut, pse është e tillë, sepse është e paparashikueshme, keni një perceptim se çfarë mund ndodhë një 23 prill me gjykatën kushtetuese? Jo, realisht nuk e kam. Jo, thjesht pyeta kështu me. Realisht nuk e kam. Në bazën e një logjike juridike të themi. Do të jetë po, jo, pjo. Dua të them këtë që ne jemi në mirëbesim në atë që po bëjmë. Nuk është se kemi parë një rrugë zgjidhje tjetër dhe nuk e kemi ndjekur. Sot që po flasim edhe nga pronarët, nuk është se është paraqitur një zgjidhje tjetër. Ne besojmë që kjo është e vetmja zgjidhje e mundshme për të kënaqur standardet. Këtu nuk bëhet fjalë që, okay, t'i japim ish-pronarëve në 100 vite. Po. Një shumë arramëndse. Këtë nuk do ta lejonte askush. Gjykata e Strasburgut nuk do ta pranonte një ligj të tillë, sepse ligji që kaloi pikërisht këtë të keqe kishte. Kështu që ne duhet të paraqisnim një ligj i cili kishte një formulë realiste dhe që mund të paguajë një afat kohor të arsyeshëm. Dhe afati kohor për të cilin qeveria mori përsipër ta paguajë është ai 10 vjeçar. Dhe formulat, më falni, dhe fatura totale e 26.000 dosjeve është rreth, nëse ne do të bënim llogaritje, po themi siç e bënim më parë të dollarit, 1 me 1 me lekun, është rreth 2 miliard dollar dhe nuk janë pak nga taksat e shtetit shqiptar me gjithë këtë formulë të re. Dhe këtu nuk llogariten në 10.000 dosje të cilat janë pezull, domethënë pa shqyrtuar ende. Përveç 2 miliardëve kemi edhe 10.000. Përveç 26.000 vendimeve, kështu që ti jemi realist për atë që po flasim. Pra fatura nuk është e Strasburgut, fatura është këtu, ne e kemi këtu, duhet ta adresojmë dhe duhet t'i gjejmë një zgjidhje. A kemi ne mundësi të paguajmë për ish-pronarët 2 miliardë, do thosha që ne nuk kemi as 2 miliardë, po në fakt ne i kemi garantuar me pasuri dhe me fond buxhetor të përcaktuar për herë të parë në ligj se sa do jetë në 10 vite, dhe këto janë në dispozicion të pronarëve. Dhe prandaj them që nuk ka patur asnjëherë kaq shumë garanci për këtë. E lëm pas historinë e pronave, më thoni zonja Icka, dy super dosje që janë sot mbi tavolinën e gjykatës së Strasburgut. Këtë do të veçoni? Ka në proces. Ato që vetë gjykata në fakt ka veçuar, janë, i kemi edhe në faqen e tyre, dhe unë po i referojmë atyre që ka veçuar gjykata, me qënë se në një farë mënyrë ata janë edhe që bëjnë diferencen. Gjykata ka veçuar këtu çështjen kasmi kundër Shqipërisë, është një çështje që nuk ka marrë ende vendim, dhe flitet për posedusët e shtëpive të ish-pronarëve. Pra, veprimet e ndërmarra me aktin normativ për nxjerrjen e tyre nga banesa. Janë disa në fakt, nuk është vetëm një, por kjo është çështja e parë që është komunikuar në këtë drejtim. Gjithashtu, gjykata ka veçuar çështjen e gërdecit, pra shpërthimin e gërdecit. Hetim penal. Jo vetëm hetimin penal, por edhe kërkesën e parashtruar nga zoti Deli Jorgji, sa i takon një dëmshpërblimi në shumë amara mëndë, se në fakt për pasurit të cilat ishin sekuestruar gjatë hetimit penal zotit. Në çfarë faze është kjo dosje? Kjo ka përfunduar shqyrtimi ose parashtrime dhe pritet vendimi. Kemi informacione se çfarë mund të... Jo, nuk kemi asnjë informacion. Njëkohësisht, domethënë paralelisht me këtë çështje, unë do thosha që është edhe çështja e viktimave të gërdecit, të cilët është familja Durda, e cila ka parashtruar një kërkesë gjithashtu në lidhur me këtë çështje.
në gjykatën e Strasburgut, pra këto janë të ndërthurra, lidhen të dyja me familja Durrëja kërkon dëmshpërblim ndaj shtetit apo kërkon dëmshpërblim dhe kërkon ajo është një procedurë që ata e kanë nisur dhe në nivel vendas dhe sigurisht që e kanë fituar dëmshpërblimin, po përveç asaj ata ankohen edhe për procedura të padrejta në hetimin penal që është ose në gjykimin penal që është zhvilluar dhe për faktin që ata nuk kanë qenë pjesëmarrës në këtë procedurë. Gjithashtu ka edhe një çështje lidhur me dënimin penal për shpifje kundër një zyrtari publik, do të thonë që është kjo, po themi vepra penale e shpifjes që është e dënueshme. Në fakt kjo çështje ka qenë që në 2009 dhe këtu ka, do të thonë, shteti shqiptar ka evoluar në veprimet e veta sepse e ka hequr dënimin me burgim sa i takon shpifjes etj. Dhe e ka përshtatur në standardet, do të thonë, në standardet e konventës. Por që gjithsesi aplikanti ankohet sepse gjithsesi ka një dënim penal. Pra, shpifja sot dënohet penalisht, domethënë pavarësisht se nuk dënohet me burgim. Pra, më kuptova, aplikanti kërkon që dënohet me burgim. Jo, ai thotë që kjo është një kufizim, kufizim i të drejtës së tij për një gjykim në kohë të arsyeshme dhe gjykim të ndershëm dhe lidhet me këtë procedurë. E kuptoj. Dhe këto i ka veçuar gjykata si çështje më okay. Ne shqojmë çështje në gjykatën e Strasburgut për fajt arsyetimeve idiotet, vendimeve të gjykatave shqiptare? E keni pyetur në vetën? Se ajo që farë sot vuajnë gjykatat janë arsyetimi vendimeve, pra vendime nga më të çuditshmet. Letë themi që unë kam punuar në gjyqësor 10 vite për para se të emërohesha avokate e përgjithshme e shtetit dhe ashtu si që mendoj unë, arsyetimi vendimi gjyqësor është i vetmi kufi që ka gjyqtari. Pra, nëse gjyqtari zbaton ligjin sipas bindjes të brendshme, ai është i detyruar të japi disa arsye pse po e bën këtë, në mënyrë që tregojë që është brenda ligjit dhe po respekton të drejtat e palëve në gjykim. Kështu që rritja e cilësisë arsyetimit të vendimeve gjyqësore do të ndihmonte jashtëzakonisht dhe në mbrojtjen e tyre. Kjo nuk diskutohet, sepse shpesh herë mund edhe të keq kuptohet vendimi. Gjithashtu kam vënë re edhe personalisht, ndoshta jo me palët, sepse njëra nga palët do ta humbi gjyqin dhe sigurisht nuk do të jetë e kënaqur. Por kam vënë re që të paktën me avokatët, në qoftë se arsyetimi i vendimit gjyqësor është i mirë, pra ka arsye bindëse në atë vendim, atëherë dhe avokatët, po ndonjëherë dhe vetë palët janë më të gatshme që ta pranojnë vendimarrjen e gjykatës dhe mund të thonë që dakord, ne mendojmë që kemi të drejtën tonë, por e shohim që dhe gjykata pas ka patur disa arsye që ka marrë këtë vendim. Si janë raportet e shtetit shqiptar me trupën gjykuese, apo është një pyetje budallaqe kjo, me trupën gjykuese të Strasburgut? Ne kemi një seksion... Lobojmë ne nga njëherë, lobojmë në favor të... Si shbëhet në gjithë botën? Unë nuk mund të them do të këto për gjykatën e Strasburgut. Nuk mund të them që ne lobojmë me gjykatën e Strasburgut. Shqipëria ka një gjyqtar, i cili është gjyqtari kombëtar, si çdo shtet ka nga një gjyqtar kombëtar. Gjyqtari kombëtar ka një rol themelor në gjykatën e Strasburgut. Pse e ka këtë? Jo më kot, gjykata është caktuar që duhet të jetë me gjyqtar ndërkombëtar, sepse me gjyqtar kombëtar. Mund të caktohej siç mund të ishin gjykata të tjera me figura ndërkombëtare të njohura në fushën e të drejtës. Roli i gjyqtarit shqiptar është pikërisht ai që ju quani të lobojë, ai për të shpjeguar kontekstin ose mënyrën se si funksionojnë problematikat në një shtetë caktuar, për t'ja shpjeguar atë një rendi juridik të ndryshëm, si për shumë ne kemi gjyqtarin anglez në trupën gjykuese, ose në dhomën e cila gjykon çështjet e Shqipërisë. Pra, ky është, po themi, lobimi që bëhet, ose mënyra se si është krijuar vetë gjykata për të shpjeguar kontekstin në një vënd, gjykatë, cila ka shumë vënde antare me kontekstet të ndryshme të rendit juridik. A punon gjykata me prova konkrete, për shumë nëse mungon një provë në një dosje X, si a bëjë gjykata për ta mbledhur atë provë?
si janë njerëzit e saj këtu, i kërkon shtetit shqiptar? Gjukata mund të bëj gjithçka që e çmon të nevojshme. Në çështjet të cilat janë themelore për gjukatën, siç mund të jenë e drejta jetës, ndalimi i torturës, burgimi pa drejtë etj etj, pra që janë shumë të rëndësishme të lidhura me të drejtat themelore të njeriu, gjukata zakonisht detyron qeverinë që të paraqesë të gjitha aktet. Për shembull, konventat e nënshkruara. Jo vetëm këto, po të gjitha aktet e dosjesh, për shembull, marrim dosjen e godesit dhe kemi paraqitur të gjitha aktet e hetimit penal, procedimit penal etj etj. Kur ka raste të kish trajtimit në burgje, për shembull, paraqitet gjithçka. Por gjykata mund të vi edhe në vizitë, pra ka të drejtën që të vi të shohi vet, bëj vizita në sajt që quhen nga gjykata në vend, domethënë, dhe të mund të dërgoj ekspertë, mund të marr mendimet të organizatave jo qeveritare që mbështesin një fushë të caktuar, pra gjykata nuk ka kufi në hetimin që i bën çështjeve. Zonja Iska, unë të falenderoj fort që ishit me mua dhe mbi të gjitha për këtë informacion të bollshëm që në transmetuat në këto 40 minuta të bisedës për sa i përket raporteve dhe asaj që pse nuk falë, si kunder e pat gjatë gjithë kohës titra që kisha mërë e ia ishte gjykata e Strasburgut nuk falë, dhe realisht nuk falë. Nuk falë asë një shtetë. Nuk falë asë një shtetë. Ishte me mua Alma Icka, avokate përgjithshme e shtetit që mbronë, që bën avokaturën e shtetit shqiptar, të shtetit që po telendiset nga faturat e tej fryra që është i detyruar të paguaj pronarve, bëhet fjalë për miliona euro cita dalin thjesht nga gjepat tuaj edhe tonë. Mirë, unë e përcjell zonjën Icka, stopohemi për të hedhur në një blok i reklamës dhe më pas rikthehemi me të ftuarën e dytë, ajo është sërish një zonjë dhe vjen, tregon, rrëfen në kulisat asaj që quhet zgjedhja në universitetet shqiptare. Publicitet.